qëllë, be, unë vinë nga Fakulteti Shkencave Sociale, edhe bashkë me shumë studentë Universitetit Tiranës, solidarizohemi me studentë e Universitetit Politeknik Tiranës. E kështu sot studentë janë bashkuar, nuk është se po... Sillemi si dy degë një institucioni burokratik lodhur shtetëror, po përkundrazi. Jemi të bashkuar më shumë se kur, ka student Universitetit Tiranës, ka student Universitetit Politeknik Tiranës, e mund ketë edhe student tjerë cilët ja vlen të marrin fjallën e thonë si janë solidaritet me ne. Kur të mbaroj aktiviteti sotëm, do ketë dy mënyra se si do ledzohet. Njëra prej mënyrave dhe jetë ajo që njëjmë për ditë, dhe jetë ledzimi që bënë Ciniku. Ciniku do thoi protesta studentve ishte proteste atyre studentve që duen të kalojnë lumin. Do thoi protesta studentve ishte kundra kriterit të mesatarës si kusht për të futur në ciklin e dytë studimeve, pse se student nuk duen të ledzojnë, studentët duen që të marrin pesën edhe të kalojnë edhe në master. Ciniku do baje moralin edhe nuk do shoj fare procesin. Ciniku do thoi që duhet me u vendos kostoja e 30% tarifës që të paguhet që në fillim të vitit nga studentët dhe familjet e tyre, edhe t'ja u kërkoje këtë familjeve edhe ne që t'i gjejmë brenda shumë pak javëve, pa marrë fare parasysh faktin sa mundemi ne t'a gjejmë 30% tarifës së studimeve të masterit brenda shumë pak ditëve, edhe dhe thoi, pse bëhet kjo? Pse se për institucione shtetërore duhet me usiguru që nuk ka shpërdërimet fondeve, që nuk ka mundësi si tuash universitetin bledhi të ardhurat, duhet ja u detyrojmë studentve që t'i qenë brenda shumë pak ditve të ardhurat për t'i paguar. E kështu Ciniku nuk do t'ja di fare për të vërtetat e dhimbshme të universitetit. Edhe ne duhet bëjmë një lexim tjetër. Ne sot sikur u mblodhëm këtu, sikur rallë herë ndodh, ndoshta për mos thënë kur, ose në fakt nuk është kur, se ndodhi edhe të Fakulteti Inxhinierisht Ndërtimit para disa ditëve, ne sot këtë si hapësirë duhet me përdorë me përmbush kushtin e të vërtetës. Edhe kush është kushti i të vërtetës? Kushti i të vërtetës është t'i japje zë dhimbjes. T'i japje zë dhimbjes do thotë që sot të themi disa të vërteta dhimbshme që asnjë nuk e merr përsipër me i thënë për universitetin. Që sot themi se universiteti dhe studenti janë mjerisht të ndarë nga njëri tjetri. Që sot themi se universiteti është totalisht i nënshtruar ndaj tregut, edhe universiteti ka vetëm dy detyra kryesore, të prodhoj të papunë edhe punëtorë call centrash. Universitetin vendin ton ka përfunduar në dy lloj modelesh edhe na duhet të prodhojmë një model të tretë. Modeli parë është ai i universiteteve të tilla shtetërore që janë kthyer në disa burokraci të lodhura shtetërore kundra studentit. Edhe modeli i dytë është modeli i disa sipërmarrjeve të rëndomta private, sikur e dim shumë mirë se si janë qytet. E sot na duhet të prodhojmë një universitet, t'ja nisim të prodhojmë një universitet tretë. Atë universitet që e themelojnë studiuesit, studentët edhe pedagogët. Edhe për të kërkuar që një universitet të themelojnë studentët edhe pedagogët duhet përmbushen disa kushte bazë. Edhe për këto kushte bazë asnjë nuk flet në vendin tonë. Do ju jap vetëm një shembull sa banal është ligjërimi publik në këtë vend edhe shkencor lidhje me kushtet e jetesës edhe të studimit studentëve. Instituti i statistikave në vendin tonë, që pretendon të jetë instituti që siguron statistikat zyrtare në këtë vend, mbi dhëna empirike të lidhura me realitetin tonë shoqëror edhe ekonomik, thotë se për një student gjatë 9 muajve jetese në këtë qytet, duke përfshirë të gjitha shpenzimet të domosdoshme nga kostoja e jetesës, të tarifa konviktit edhe tarifa studimit, thotë që një student mundet të shtyjë 9 muaj në këtë qytet me vetëm 1.500.000 lekë vjetra në vitë. Problemi është se nuk është ne që jemi najër,
Nuk është ne që jemi utopike dhe kërkojmë ulje tarifave drejt zeros, se nuk kemi mundësi ekonomike me i përballu. Paradoksin vendin ton është se utopik edhe në parajs janë ata që pretendojnë se kanë vërtetat shkencore. Janë instituti statistikave. Janë emisione publike që pretendojnë kenë zërat më të arsyeshëm në për tavolinat e tyre të analizave. E ne na duhet me thykët, sot na duhet me thënë se për kundrejt logikës sinikut, që thotë se ju jeni si student me cilësit dobet edhe do një thjesht të kaloni lumin, sot duhet me thënë vërtetën e dhimshe e gjithve. Sot jetë nuk ka lum, jemi gjithë njëjtin pelg, diploma shumë rallë ka vlerë, edhe sot duhet themi që duhet të bëjmë ne studentët vlerësimit. Themi që një universitet si Polaktit, i cili sillet si më katolik se papa, që kur vjen papa jemi të gatshëm me rregullu fasadën, por tek podrumet poshtë në këtë korpus asnjë nuk bën investime. I cili pëllon të punë të punëtor call center, i cili nuk në siguron asnjë mundësi me kriju një raport intensiv me dijen, i cili nuk në siguron asnjë bibliotek dinitoze, i cili nuk në siguron asnjë hapësirë krijuar studentore, i cili nuk në siguron asnjë lloj kushti dinitoz dietesës, ky universitet ngel në klasë. E jo ne. Ky universitet ngel në klasë, ky universitet nuk e kalon klasën. Nga sot e mbrapa na duhet ta bëjmë ne vlerësimin edhe jo institute fiktiv të statistikave. Nga sot e mbrapa duhet themi ne që ku universitet Nga sot e mbrapa duhet themi në fond se qenëse nuk studiohet më. Edhe dy shembujt e fundit, studentët e Universitetit Politeknik kanë bërë një llogaritje të thjeshtë. Edhe kanë thënë se nëse masim tarifën për metër katror që një student që jeton në konvikte të këtij qyteti paguan për metër katror, ajo tarifë është më shtrejtë se qëraja në zonat më luksoze të Tiranës. Matematika shumë e thjeshtë, mjafton ta bëni. Edhe statistika dy që kanë nxjerrë një student i Universitetit Politeknik Tiranës me një llogaritje prapë shumë thjeshtë, ka thënë se bunkerët që ishin ndërtuar para 90-s gjatë diktaturës në këtë vend kishin llogaritur një sipërfaqe më të madhe për person që jetonte aty brenda në gjendje lufte se sa student që jetojnë sot në konvikte publike këtu.